Vrasja e rreshterit policor Muhamet Lika, kush është i dyshuari dhe a ka pasur vepra të tjera penale. I caktohet masa e paraburgimit prej 1 muaji të miturit me inicialet R.B, i cili dyshohet se ka kryer veprën penale vrasje e rënd në bashkëkryerje për vrasjen e rreshterit policor Muhamet Lika. R.B ishte dënuar nga gjykata e Ferizajt me 2 vite me mas institucionale për veprën penale të dhunimit. E këtë dënim e ka konfirmuar edhe gjykata e Ferizajt. I dyshuari që u arrestua në ndyshimet se kreu vrasjen e rreshterit policor dyshohet për veprën e dhunimit që kishte kryer para moshës 16 vjeçare. E pas vendimit për mas institucionale, i dënuari nuk i ishte përgjigjur vendimit, ndërsa ndaj të njëjtit ishte lëshuar edhe një urdhër arrest, i cili ishte aktiv edhe gjatë kohës sa u planifikua dhe u ekzekutua vrasja. E për këtë arsye ndaj të njëjtit ishte lëshuar edhe një urdhër arrest, zbatimi e të cilit ishte obliguar ta bënte Policia e Kosovës. Për më shumë informacion, klikoni në telegrafi.com.